Kryetaria Lëvizje e Surinore për Integrim ka deklaruar për para prokurorisë të Tiranës se ka bërë një kallëzim penal për çështjen e truallit të shkollës së Sami Frashërit në kryeqytet. Përshëndetje, kemi ardhur të prokuroria Tiranës ku sapo depozituam një kallëzim për çështjen e truallit të shkollës Sami Frashëri. Dokumentet që ne disponojmë vërtetojnë akuzën e bërë disa ditë më parë nga kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi. Dokumentet që ne kemi tregojnë që në kartelat e pronësisë së truallit të shkollës Sami Frashëri është ndërhyrë disa herë duke ndryshuar pronësinë nga shteti në listë bashkëpronarësh dhe anasjelltas. Ne jemi këtu për t'i kërkuar prokurorisë së Tiranës të zbulojë kush ka ndërhyrë në kartelën e pronësisë të kësaj prone publike dhe cili ka qenë synimi i personave që kanë ndërhyrë. Të jetë e qartë për të gjithë që Lëvizja Socialiste për Integrim nuk do të ndalet së thëni të vërtetën. Si shpëtuam shkollën Sami Frashëri dhe do t'i shkojmë deri në fund që të mos lejojmë tjetërsimin e kësaj prone, po ashtu do të jemi në krah të qytetarëve, të kombinatit, të Durrësit, të Vorës, të Shijakut e në gjithë Shqipërinë për të mos lejuar që qytetarët të jenë viktima të qeverisë së fasadave. Faleminderit.